Nga sulmet e Ukrainës në territor rusi janë plagosur 5 persona, përfshirë 3 fëmijë në rajonin e Kurskut, tha guvernatori i këtij rajoni të martën. Guvernatori Aleksej Smirnov tha se sistemet e mbrojtjes ajrore ruse kanë rrëzuar të paktën 26 dron që Ukraina lëshoi gjatë natës. Disa ndërtesa banimi janë dëmtuar nga sulmet në rajonin e Kurskut që gjendet në kufi me Ukrainën, tha Smirnov, përmes një postimi në Telegram. Në një postim tjetër Smirnov tha se edhe një ditë më herët Ukraina ka sulmuar me dron këtë rajon që gjendet në kufi me Ukrainën, ndërsa pretendoi se Rusia ka shkatruar 41 dron të Kievit. Si Moskva ashtu edhe Kievi rrahërë pranojnë përgjegjësinë për dëmin real të shkaktuar nga sulmet që kryen. Ukraina ende nuk ka bërë një koment për këtë sulm dhe Kievi thot shpesh se sulmon shënjestrat e ushtrisë ruse dhe infrastrukturën e energjisë për të penguar luftën. Ndërkohë, sipas guvernatorit të Kurskut, forcat ruse kanë penguar edhe një përpjekje të Ukrainës për çar kufirin. Aleksej Smirnov tha se ushtarët dhe forcat kufitare të Shërbimit Federal të Sigurisë kishin mbrapsur një sulm Ukrainës në rajon. Kanali Mash në Telegram, i cili ka kontakte me sigurimin shtetëror rus, tha se rreth 100 luftëtar ukrainas ishin përpjekur të hynin në Rusi, në zonën Sucha të rajonit të Kurskut.